Esqueçamos. É brava! Por qual que tu plagas? Mas no fundo é brava! É brava, pira de curvas! Bip, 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 tenho que fechar o opto! Oh, que hoje tem breco luxme! Do outro tempo, as meias breco luxme, cura, verde, vete! Mas o botão de desfaz do outro tempo, que estou, te cheio no meu tavertete, mas chum! Pô, mira, até é desfaz do boas, Tani! Ah! No que é que chamem do ouro, Nier? Cá me dia com os olhos escardados para minhas adivinhas, no que é me trai nua para não ensinar na teatro! Sa hapem bilësit më ka ikur jeta nga duart. Mos u mërzit, do të dalë diçka. Në regull, ja ku është torta jote me fruta, kjo është salata jote, dy Coca-Cola jo, dhe një... Jo, ne porositëm dy bira dhe një Coca-Cola. Oh, të më falë shumë... Kemi një orë që presim këtu. E di, të kërkoj të falë... Po qamën leshi është kytu. Po më falë mërë të qifë amokrë, më falë, të thash njërë! Më thë që të... Ta marrë dhe në gojë që ti eshtë me i lumë tërë, ha? Nuk e kuptoj që unë, po kaloj në krizë me këtë pun shkërdhatë su, më duesh edhe ti tani të mi qishkarin. Willy, je i pushuar. Babi dhe babi, ja qip sharop më falni për këtë. Dhe papritur më lindi një ide, më në fund e kuptova se kush desha t'isha. Dhe u zgjidha me njëherë nga katapulti dhe ja ku jam. E po sa mirë pas ke bërë. Ha, di e di. Dhe tani po patë 25 minuta të lira më lejo të flasë për zotin ton Jehova. O qia ropt.